Skënderbeu ka nisur nga puna sezonin e ri. Korçarët prej ditës së djeshme kanë zbritur në fushë, ndërsa në stërvitje nuk kanë munguar afrimet e reja. Shkëlqen Ruçi është një nga afrimet e Skënderbeut në këtë afat kalimtar. Portieri Elbasanas ishte pjesë e Gjilanit sezonin e kaluar, ndërsa në Superligën shqiptare ka luajtur me Bylisin, Elbasanin dhe Luftëtarin. Ruçi ka firmosur kontratën për një sezon dhe pritet të jetë një vlerë shtuar për ekipin e drejtuar nga Memelli. Ndërkohë, ajo çfarë shqetëson trajnerin është mungesa e kapitenit Meksi, I cili është thirrur ushtar në ushtrinë greke, pasi është në shtetas helen. Evangjel Zguro është lojtari I Skënderbeut edhe për një tjetër sezon. Pavarësisht interesimeve të shumta në merkaton e verës, po gradecari qëndroi sërish si bardhëkuq, tashmë në një tjetër sezon që do të jetë shumë ndryshe nga I kaluari. Një gjë të tillë Zguro nuk e fsheh as pak, teksa tregon arsyet që bindën të rinovonte kontratën me Skënderbeun. Edhe këtë sezon në pjesë e Skënderbeut, mbasi I kam ndarë akord me presidentin Tanaj dhe këtë sezon në pjesë e Skënderbeut. Faktikisht është grupi që ishim vjetë me në pak përforcime dhe e shikoj përsëri një Skënderbej akoma më të fort pasi bëjmë vitin e dytë së bashkë dhe besoj që çdo gjë do të ecë më së miri. Në të thënë drejtën kisha shumë zëra si jashtë Shqipëri dhe këtu në Shqipëri. Me thënë të drejtën nuk u konkretizua diçka serioze jashtë Shqipëri dhe për këtu brenda Shqipëri vendosa të jem përsëri pjesë e Skënderbejut. Po, mbas ja kalova 6 muaj shumë të mirë këtu në Korçë, çdo gjë vajti më së miri. Rash dakord me presidentin Tarra dhe kështu e këshim lënë. Nuk besoj se do të notojmë ujrat të trazuara, besoj se do jemi tek pjesa lartë e rënditjes, me qëta të do t'ja lëmë fushës, gjelet për të parë tek fushë e lojës. Me atë që ka të reguam pjesën e dytë të sezonit, në qofë se do kishtë njësur një janar kampionati, ne do t'ishim vënd 3 ose vënd 4, kështu që besoj se do jetësim shumë lartë këtë ditë. Ato I ditë ranjeri me presidentin, është e vërtet janë larguar 2-3 lojtarë, po kanë edhur 3-4 të tjerë. Kështu që nuk besoj se ja kanë në rastësis, besoj se ekipi është I kompletuar. Në basa mund të vinë dhe lojtarë tjerë, nuk është se jam shumë në dyemi për këtë pjesë, në basi e di stafë.